Drejtpërdrejsha e përgjithshme e internacionale zbotnore të arsimit për Evropën, zonja Suzan, e cila është shoqëruar në 4 shtetet të Ballkanit, në Maqedoni, Shqipëri, Kosovë dhe Maltëzi që do të kenë vizitë nga kolegu ynë dhe vllai ynë zotriu Nevruz Kapteli, që është kryetari i sindikatave të arsimit Shqipërisë, i shoqëruar edhe me zonjën Lalla, e cila është koordinatore për bashkëpunim ndërkombëtar. Sot kishim një ditë të ngjeshur me zonjën Suzan, nga se në fillim u takua me ministrin Bytyqi, ku kishim një takim mjaft relaksues, mjaft të mirë dhe përmbajtësor. Pastaj ishim të nderuar me vizitën që i bëm një shkollë të mirë në Prishtinë, në shkollën e Gjelbërt, ku kishim një takim shkëlqyer atje, dhe zonja Suzan është dalë shumë e kënaqur me këtë vizitë. Dhe pas dite kishim takim me kryetarin e Komisionit Parlamentar për Arsim, zotin Kurteshi, dhe pastaj kishim edhe takimin me kryeministrin Haradinaj dhe me ministrin Bytyqi, por më mirë se unë për këto takime dhe për emocionet e saj dhe për arsyeën e vizitës në Kosovë, do t'ja lë fjalën para juve, media të nderuara, zonjës së nderuar dhe mikes së madhe të gjithë arsimit në Evropë, e veçmas edhe të sindikatës sonë. Dhe unë kam nderin që zonjën Suzan ta falenderoj edhe një herë para jush për angazhimin, për përkrajjen e vazhdueshme, e sidomos në ato 3 javë të vështira të greves, edhe me përkrajjen direkte, po edhe me letrat që i dërgoj institucioneve, letra këto që ndikuan megjithatë që të ketë sukses përveç greves edhe dialogu social. Nderuara zonja Suzan, mike e madhe arsimit të Kosovës, e keni fjalën para mediave të nderuara. Faleminderit që keni ardhur në Kosovë. Thank you. So, hello. My name is Susan Flocken. I am the European Director of the European Trade Union Committee for Education. We represent 11 million teachers in the whole of Europe. That is 132 member organizations, national education trade unions in Europe at all levels of education. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Suzan Flocken dhe jam drejtoresha europiane e Komitetit të Sindikatave Europiane të Arsimit. Ne jemi një komitet ku antarët tonat janë 11 milion antarë nga 187 shtetet të botës. We are a European social partner recognized by the European Union. We are also a European Trade Union Federation within the European Trade Union Confederation and the European Region of Education International, which is the global trade union organization for education. Ne jemi partner social europian të njohur nga Bashkimi Evropian, ne gjithashtu jemi Federatë Europiane, pjesë e Konfederatës Europiane të Sindikatave, gjithashtu jemi dhe përgjegjës për Europën në edukimin internacional. And Zbashk is one of our very active and engaged members. Dhe Zbashku është një ndër antarët tanë dhe ndër antarët aktiv të ekipës. So our meeting here and my visit here is also in solidarity with our union. Dhe vizita ime këtu është gjithashtu në solidaritet me sindikatën tonë. So you heard we had meetings today with the President of the Education Committee of the Parliament, with the Minister of Education and with the Prime Minister. Ju e keni dëgjuar sot që ne kishim takim me kryetarin e Komisionit Parlamentar të Edukimit, me Ministrin e Edukimit, Arsimit dhe Presidentin. And I would like Kryeministrin. And I would like to share with you some of the points that we discussed together. Dhe do doja që të ndaja me ju disa nga pikat që ne ndam bashkë. We discussed in particular about quality education. Ne diskutuam veçanërisht për cilësinë arsim. And I congratulated the Prime Minister and the Minister of Education for their decision to support education not only in the policy development but also by supporting the public funding of education, in particular with the raising of the coefficient for education employees here in Kosovo. Përgëzova kryeministrin dhe ministrin e arsimit, jo vetëm për mbështetjen që japin me politika, me bërjen e politikave dhe bërjen e legjislacionit, por edhe me suportin financiar, si edhe me rritjen e koeficientit për të gjithë punëtorët e arsimit në Kosovë. It's an important sign that education is lifted to a priority of this country and that education
is the future of the country. Është një shenjë e rëndësishme që tregon që Arsimi po vendoset prioritet në këtë shtet dhe po shikohet si e ardhmja e shtetit. It is important also to see that social dialogue here in Kosovo is playing a role. Është gjithashtu e rëndësishme të shohim që dialogu social këtu po merr një rol. And social dialogue needs to be based on mutual respect. Dialogu social duhet bazohet në respekt të përbashkët, where both partners enter into a dialogue and negotiate and discuss. Ku të gjithë partnerët hyjnë në dialog, diskutojnë. And where a strike, such as we have seen here in Kosovo in the past weeks, is only the last measure referred to. Dhe greva, siç e kemi parë në Kosovë javët e fundit, është masa e fundit të cilës I drejtohemi. So both the Minister of Education and the Prime Minister have made commitments to the social dialogue and declaring that it is an important instrument for them. Kështu që dhe Ministri I Arsimit dhe Kryeministri janë deklaruar që dialogu social është I rëndësishëm dhe kanë marrë përgjegjësi për sa I përket atij. So it is in social dialogue that we can address important issues such as the public funding of education, investment in education for the necessary reforms. Dhe është dialogu social ai I cilit ne I referohemi për bërjen e reformave në arsim dhe investimeve në arsim. For decent working conditions of education employees. Për kushte të mira pune për punëtorët në punonjësit në arsim. For decent salaries. Për paga të mira. To promote the attractiveness of this important profession. Dhe për të promovuar tërheqjen ndaj këtij profesioni. So at European level we are carrying out a campaign. Kështu që ne në nivel evropian po ndërmarrim një fushat. And the campaign reads Shape the Future of Europe with Teachers. Dhe emri I fushatës është japim formë të ardhmës së Europës me mësuesit. And I shared the 4 key demands of our campaign with both the Minister of Education and the Prime Minister. Kështu që unë ndava 4 pikat kryesore të fushatës me Ministrin e Arsimit dhe me Kryeministrin. Which is a strong call for quality education based on teacher training, quality teacher training and the professional autonomy. Që konsistojnë në rritjen e cilësisë në arsim, e cila konsiston në trajnimin e mësuesve. Which is about increasing the public investment in education for the attractiveness of the profession. E cila është për rritjen e fondeve në arsim për të rritur dhe tërheqjen ndaj këtij profesioni. Which is about promoting social dialogue. E cila ka të bëjë me promovimin e dialogut social. And the important priority of citizenship education, making young people become responsible citizens who are aware of their rights and their obligations. Dhe një pikë tjetër në lidhje me qytetarinë demokratike, e cila na bën neve që t'i bëjmë të rinj tanë të jenë qytetarë të përgjegjshëm për të ardhmen. Who cherish diversity and are aware and support human rights. Të cilët e pranojnë diversitetin dhe promovojnë drejtat e njerëzit. So it is on these points that we discuss together. Dhe ishin këto pikat të cilat ne diskutuam së bashku. And we agreed that these are the important topics for the future of education in this country. Dhe ne ram dakord që këto ishin pikat e rëndësishme për të ardhmen e arsimit në këtë vend. But also for the future of Europe. Por gjithashtu edhe për të ardhmen e Europës. And for a strong and engaged young generation. Dhe gjithashtu për një gjeneratë të ardhshme të fortë. That sees its future here in this country. Dhe që e shet të ardhmen e saj në këtë vend. And become representatives also of this country to the world. Dhe bëhen përfaqësues të këtij shteti në botë. So I congratulate also our member organizations bashkë here. Dhe unë dua të përgëzoj gjithashtu sindikatën tonë partneres bashk for their strong engagement as social partners. Për angazhimin e tyre të fortë si partner social. And I wish them all the best for a successful continuation of their work. Dhe I uroj shumë sukses në vazhdimin dhe vijimin e punës së tyre. For those working in the sector.
për ata që punojnë në sektor, and for those forming our future generation. dhe për ata që po zhvillojnë dhe po formojnë gjeneratat e ardhshme. Thank you. Faleminderit. Mediat ndëruara jeni të lirë të bëni pyetje, pra keni mundësinë të drejtoni pyetje zonës Suzan. Mua si kryetar bashkut, po edhe kolegu tim, kryetarit të Sindikatave të Arsimit të Shqipërisë, për ndonjë pyetje që lidhet me aktivitetin e sotëm. A ka ndonjë pyetje? Pra e tha edhe zonja Suzan, takimet ishin sot në nivelit mirë, ishin takime relaksuese, edhe u pa se më e mira në botë është kur ka biseda dhe dialog. Së bashku kemi uruar që institucionet e Kosovës ta kenë kuptuar drejt greven 3 javore dhe të mos e detyrojnë më së bashkun për greva. Por, po e them kështu publikisht, zonja Suzan tha se edhe nëse vjen drejt e grevat e radhës, prap do ta kemi mbështetjen e tërë sindikatave të Evropës me 11 milion anëtarë. Kjo ishte pra esenca edhe ardhjes edhe mbështetjes, gjë që neve na trimnon, por ne urojmë që të mos ketë greva në të ardhmen, por të kemi angazhimet përbashkëta për ngritjen e cilësisë vazhdueshme në arsim, sepse edhe miqtanë në Evropë po kërkojnë 20 të tillë nga ne. Pra jeni të lirë të bëni pyetje dhe do t'ju përgjigjem ja sa din. Kolegu Kapili, dëshironi të thuani diçka dhe ju? Unë do përgëzoja gjithë këta që janë këtu në salë, në fakt që janë prapa medje, për qëndresën e tyre gjatë 3 javëve në grevë dhe për rezultatin e arritur. Unë dhe ato ditë kur isha ditë e grevës tu, kisha besim që ju do qëndronit deri në fund, deri në fitoren e kërkesave tuaja. Dhe tani ju keni arritur jo pak. 20% rritje page, askush nuk ka fituar jo në rajon, po edhe në vendet tjera të Europës. Kjo tregon më së miri që kur sindikalistët janë gjithë bashkuar në një sindikat, mund të arrijnë me fjalë të realizojnë të gjitha kërkesat e tyre. Jemi në këtë tur në disa ditor në Maqedoni, Kosovë, Maltëzi dhe në Shqipëri bashkë me drejtoreshën ekzekutive të Tucës, për pikërisht për të parë me fjalë ecurinë e punës sindikatave dhe për të njohur nga afër dhe njëkohësisht qenia e Suzanës tu është mbështetje për të gjithë ju dhe për të gjithë ne, për të gjithë sindikatat e rajonit. Unë do t'ju dëshiroja më të mirën dhe suksese në të ardhmen për mos të zgjasë me mediat. Faleminderit kolegu Kaptili. Mediat nderuar jeni të lira të bëni pyetje. Nëse jo, e urnani. Po. Në takim, au diskutua edhe Zbashku edhe gjatë greves e ka thënë qëndrimin në të cilin unë e qëndroj prap, janë vetë mësimdhënësit e Kosovës të cilët do të deklarohen vetë se çfarë do të bëjnë me orët e humbura. Unë po them ligji për grevat nuk i obligon për 20 të tillë, ata do ta vlerësojnë më së miri dhe unë besoj se pas një vlerësimi që do të na japin kolegët në terren, ne do të takohemi me mashtin dhe do të veprojmë ashtu siç është më së miri. Kështu mendoj unë, sepse duhet ta mbroj qëndrimin që ka Këshilli Drejtues dhe kryetar, dhe mësimdhënësit me shumicë do të vendosim si çdo herë në mënyrën më demokratike. Shumica nëse vendos dhe shet e udhës këtij zemësojmorët, unë vetëm do ta shpall 20 të tillë, por nëse shumica vendosin për jo, unë prap do t'i qëndroj vendimit si zakonisht, edhe në të kaluarën edhe tash do t'i mbrojmë vendimet që i merr Këshilli Drejtues dhe kryetaret. Zonja Suzan, çka thotë për këtë pyetje? Kisha unë diçka. Në këndvështrimin tim nuk ka asnjë arsye pse pasojat e qeverisë apo të Ministrisë Arsimit dhe të tjerëve t'i vuajnë fëmijët tanë dhe fëmijët e kolegëve dhe të afërmëve tanë.
Vërtet u pezullu mësimi për 3 javë, por e rëndësishme është që kur futesh në një betejë edhe mund të mos fitosh atë që kërkon. Mund të fitoni edhe 2%, edhe 5%, edhe 10%. Keni fituar me fjalë që për mua është një fitore e madhe. Kam një përvojë jo të vogël sindikaliste dhe sindikatat perëndimore edhe kur fitojnë rritje 2% edhe 3% pagave festojnë mirë me fjalë që nuk është pak. Të marrësh 20% pagave nuk ka asnjë arsye që gjithçka me fjalë të rëndojnë në kurriz të nxënësve. Unë do t'ju rekomandoja nga përvoja ime që të bëni një kompromis me Ministrinë e Arsimit që ato orë patjetër që duhet zëvendësohen. Nuk ka arsye pse fëmijët me fjalë të marrin një mësim të mangut. Ne vërtet jemi sindikata, fokusi ynë kryesor është mbrojtja e interesave të mësimdhënësve, por ama jemi sindikata që kemi në themel të punës sonë edhe rritjen dhe cilësisë së arsimit. Ne vazhdimisht kujdesemi për një arsim cilësor, dhe këto janë dhe direktivat dhe orientimet që ne marrim nga etucia dhe nga EIA. Atëherë ne duhet mendojmë bashkë me Ministrinë e Arsimit, për mua duhet përjashtuar ajo me fjalë që orët nuk duhet zëvendësuar. Për mua, ju jeni vetë që vendosni, dhe nuk jam unë ai që u diktoj, por duhet përjashtuar opsionin me fjalë që orët mos zëvendësohen. Sepse ne mësues pa nxënësit jemi hiç. Ne punojmë vazhdimisht në Shqipëri, të mbështetur nga sindikatat e Europës, sidomos nga sindikatat gjermane dhe nga ato holandeze, që të tërheqim në mësim të gjithë ata nxënës që kanë braktisur shkollën. Pse bëjmë këtë? E bëjmë radh parë edhe për ata, që të mos ngelen pa shkollë dhe që të marrin rrugën e dijes. Por e bëjmë në radh parë për veten tonë. Pa nxënësit ne jemi hiç. Atë që kemi diskutuar sot dhe atë që asaj që unë kam mësuar fort, qoftë në takim me ministrin, qoftë në takim me kryetarin e grupit parlamentar të edukimit dhe qoftë me kryeministrin, ka qenë që ne duhet mendojmë për 2 gjëra: për të rritur investimet në arsim, për të rritur buxhetin e arsimit mbi 5%, klasim për këtu, se këto i kërkoj edhe atje ku jam, mbi 5%, dhe qëllimi është jo vetëm rritja e pagave, por edhe pajisja me teknologjinë bashkëkohore të shkollave. Sepse nëse ne nuk do bëjmë përpjekje qeveria për pajisjen e shkollave me teknologji bashkëkohore, atëherë ne do ngelemi mbrapa. Do ngelemi mbrapa dhe nuk do të jemi, Zot nuk do na duan më as fëmijët tanë, jo më nxënësit tanë. Ashtu sikundër ne duhet bëjmë përpjekje të vazhdueshme për ngritjen tonë profesionale, që të përshtatet të rejave të shkencës, të teknologjisë. As fëmia im në shtëpi nuk do më dojë nëse unë do ngelem mbrapa. E vini re që ke celulari që e përdorin më mirë fëmijët tanë se ne. Pra duhet që ne të kërkojmë edhe për ngritjen tonë profesionale. Atëherë, një diçka tjetër është që ajo që kemi kërkuar sot është që të ruajnë vendet e punës të gjitha atyre që janë sot në arsim. Ne këtë kemi realizuar në Shqipëri me shumë forcë. Si e kemi realizuar? Duke ulur normën mësimore, duke vlerësuar me 2 orë klasën kujdestari dhe duke ulur numrin e nxënësve për klasë. Dhe kjo është nga kërkesat themelore që unë do të orientoja juve, që asnjë mësues që është sot në sistem, pavarësisht nga rënja e numrit të nxënësve, pavarësisht nga planifikimi familjar, dhe pavarësisht nga emigracioni që ne kemi shumë, edhe Shqipëria, edhe ju, edhe pjesa perëndimore e Maqedonisë ku banohet nga shqiptar, ky numër mësuesësh të ruhet. Duke gjetur ato metoda që thash më sipër, sepse nëse një mësues ikën sot nga puna, në asnjë vend tjetër nuk gjen punë, as Kosova as Shqipëri, askush nuk e merr punë, me moshën çka. Të gjithë e vini re kur kërkojnë në një vend punë e qapet, edhe ato janë limituara, po kërkojnë të rinje të reja. Se ato i shfrytëzojnë më mirë, kurse në moshën që jeni ju të gjithë këtu, nëse humbisni vendin e punës, nuk e gjeni më atë. Në këtë kuadër do t'i thosha që duhet askujt mos i shkojnë mendja që orët e mësimit s'do japim. Për çfarë jemi ne në shkollë? Ne jemi në shkollë për të dhënë mësim. Mirë, po për çfarë ndërprejmë atë? E ndërprejmë për të realizuar disa drejta tona. Ato i realizuam tani, hajde të gjejmë rrugë të zgjidhjes që në një formë apo në një tjetër ne mësimin t'ja japim tamam fëmijëve. Nuk kanë ato asnjë faj. Pse qeveria nuk plotson me fjalë kushtet tona të punës, nuk jep paga më të larta dhe nuk vlerëson me fjalë denjësisht punën tonë që është një punë vërtet me sakrifica të mëdha. Unë besoj që më keni mirë kuptuar në këto që thash që duhet të gjetur rruga me fjalë, qoftë bëhen ato orë mësimi me fjalë për të dhënë mësimin atyre, qoftë të shkurtuara, qoftë në ditët duke i futur, duke i ndarë në një në ditët e javës ato,
që mësimin nxënësit duhet ta marrë. Ne për këtë jemi shkollë. Atëherë do na duan më shumë edhe nxënësit edhe prindrit, po do jemi të kënaqur edhe me veten tonë kur mësimin e kemi dhënë tamam, po dhe kërkesat tona i realizuan. Faleminderit. So I will add two things to this. First of all, I have a wish that I hope that you use this opportunity or use the topic of restoring the lessons and replacing the lessons to the students, that you use that in a constructive dialogue to start a dialogue with the government on this. Because education, or the strike that you had, which is for quality in education, should not be to the detriment of the students, and that is where a very clear standpoint from us. Atëherë, çfarë u thamë, doja të shtoja 2 pika. Në rast të parë, shpresoj që ta përdorni këtë mundësi për të vëmësuar orët e humbura dhe mësimin e humbur nëpërmjet dialogut, sepse greva që u bët është për rritjen e cilësisë në arsim dhe kjo kurthësi nuk duhet përdorur në të kundërt. And the second point is that when we talk about social dialogue, we talk about the issue of decent working conditions, decent salaries, but at the same time, it is also the education trade unions who have the expertise and are those who know what are the issues and the challenges the people, those working in education, face. And so they are the ones you need to consult, or the government needs to consult, when it comes to professional issues. So the content of education, like when we're talking about digitalization and a possible implementation of new technologies in education, you need to discuss with the teachers how to do this best. What helps the teachers in performing education, in teaching, using new technology, so that also new technology is a tool to support teaching, but not to implement new technology per se just for the sake of new technology. Atëherë, dhe e dyta, kur flasim për